Flas me çik për grurin, grurin ton dhe grurin e importit. 4 orë më parë, autoriteti portual shqiptar i Durrësit ka njoftuar se Lady Fortune, një anije, në fakt janë dy, kanë shkarkuar grurin port në Durrësit. Pyes edhe mësoj që gruri është ngarkuar në portet e detit Azov në Rusi. Pra, origjina është Rusia. Tregtari shqiptar që ka importuar grur nga Rusia është një nga të pestë. Të pestë ata të kartelit të grurit e pastaj edhe të mjellit në këtë vend. Ju thash, ka sjell dy anije me grur, diku ke 9600 e kusur ton. 9600 e kusur ton. Me çmim CIF deklaruar në portin e Durrësit prej $260 për ton. I ka futur në regjimin e magazinës doganore, natyrisht që do t'i referohet bursës për ta nxjerrë nga magazina e për të paguar detyrimet tatimore. Po nuk është kjo rëndësia. Ajo që mua më shqetëson është, po si ka mundësi? Si ka mundësi që këta që refuzojnë grurin e prodhuar në vend të shkojnë deri në Rusi për të importuar grur? Si ka mundësi? Të marrësh 10.000 ton grur, kur ka grur me tonelada të tëra nga vjet, dhe nga grur i ri i këti viti, produar nga bujqit tanë, në të rishë që është trathie rënd, është trathie rënd ndaj bujqve shqiptarë. Dhe në të rishë, unë nuk e kuptoj se si këtë zotrinë që tani mund tjetë në rezidenca të shtrejnëta, se LBT është bërë biznesmeni madhë i rëndësishëm nga më të mdhenjtë në këtë vëndë, për origjinën e ka patur në fshat. Si mund t'ja bëj bujkut? Si mund t'ja bëj bujkut vendas? Një tillë. Si mundet? Si mundet? Dhe tu nuk dua fare të hy, jo çfarë bën qeveria, jo çfarë s'bën qeveria te mëna. E kam me këta tregtarët e vegjël shqiptar që në fakt janë shumë të mëdhenj, kanë shumë para, e që merren pikërisht me importe. Nuk keni për të bërë njerëz kur, sa kohë i bërni, njerëzve tuaj, njerëzve të originës tuaj, këtë që po i bërni, sinqerisht.